E nisi me trileqe, por u përfol shumë nga të gjithë për këngën e fundit "O Qyqan", ku s'lan portal e gazet pa u përmend. Është kjo këngëtarja Xhemilja, e cila së fundmi përktheu këngën serbe "Kukavica" në gjuhën shqipe. Pse pikërisht zgjodhi këtë këngë? Cilat ishin arsyet? Dhe çfarë thot për ata që e komentuan? Për më shumë e ndjekim bashkë materialin në vazhdim. Zagrli me. E publikua në versionin origjinal para 21 viteve nga këngëtarja serbe Ceca. U bë ndër këngët më të dëgjuara jo vetëm në Serbi. Kukavica është dëgjuar edhe nga shqiptarët, e ata që nuk e kanë kuptuar tekstin e saj, sot është e përkthyer. Bojiš se da priznaš to. O qyqan, me muritje tremendon. Kqyr tash, ju që ata që e kanë ngu, sidomos na, populli jonë që e kanë ngu kongën serbisht Cecës, le ta shohin shumë thjesht edhe le ta nin, le ta kuptojnë që çka ka dasht me thonë Ceca në këtë këngë. Unë e kom bo thjesht shqip. Kurrfarë marre nuk kom bo që ta sa herë veç ofendime, of më, thjesht më ofendu, sa s'kom bo keq. Këta do të tash, le ta ngojnë shqip, ma mirë është. Diferencën "O Qyqan" e bën vetëm në gjuhën e kënduar, pasi që teksti dhe muzika janë po e njëjta. Xhemilja edhe është akuzuar për plagjiaturë të këtij prodhimi muzikor. Sen s'kom bo. Edhe nuk e kom vjedh. Thjesht e kom marrë pa pyet. Edhe nuk jam as e para as e mrapa që e kom bo këtë sen. Përqafom, veç një herë. "O Qyqan" bëri që Xhemilja të përflitej me nota negative nga mediat tona, sidomos atyre elektronike. Me të kallzu drejt pak më ka ardh siklet, po anën tjetër, kom thonë dasht. Ngoju me që krejtve. Mos shikom. Por jo vetëm mediat e kritikuan, kishte edhe artist që komentuan këtë këngë. Ai më ka sha, faleminderit, ju rrit nera, që mi thonë atina në tjetër sen. Dhe ja kom dhanë shumë mirë komentin aty në Facebook. Unë kur kom pas karrierë dhe kur kom knu, unë ai thjesht kalu Super Mario. Të shumë kanë qenë ata që kanë reaguar, madje edhe këngëtarë të tjerë, disa publikisht e disa jo. Mirë po pavarësisht të gjithave, Xhemilja do e lë me kaq, nuk ka nevojë të fjaloset ose të grushtohet. Tash më vjen vera, tash më në dimër një vjen vera, i hanë mizat e rrehin vetën. Aty më shumë plapa. Sekundi. Qyqani i Xhemiljes ka pasur efektin edhe tek familjarët e saj, që me sa duket burrat e familjes edhe i ka marrë në qafë me këtë këngë. Normal që familjarët e mi, kur po ikin pi grave të veta, kanë fjalën, burrat më shumë moshkujt, edhe mja pja qojnë gratë, të thënë që këshiro që qa. A din, kjo më shumë i ka prek pak moshkujt. Po më kuptan qysh. Po thjesht, unë muj me thonë me një fjalë që ai që e ka mizën në kapuç, le t'i djeg, s'kam çka i bëj. Ik largohu, mos u kthe. Xhemilja është nënë e një vajze 10 vjeçare, e cila ka lexuar edhe shkrimet për të ëmën, por një i ka bërë përshtypje. Kur e ka po që i ka fotografin Expressi, që kjo që ajo Gazeta Express, pak jem një keq, e kanë qëta ty cecë, none, edhe Arkanin, e me të thonë drejtën, pak më erdhë siklet, se më tha mami kush o ky, është le, mami tha shish, as kur mos e di që kush është. Qëto i këm thonë qikës. Zhurma u krijua rreth Qyqanit, por kjo nuk është e vetmja këngë e Xhemilës. Këngëtarja ka prodhuar edhe këngë të tjera. Para kësaj të fundit, Xhemilja solli "Trileqe". S'dit ke ti që është dashuria, do të flasësh me vetë po e provove të trileqan. Edhe pse në këngë i thot vetes si trileqe, këngëtarja nuk di ta përgatis, e as nuk e ka shijuar. Të gjithë po më thonë, si trileqe unë e jam. Nuk di. Jo, as e kom provu asë njëherë, se unë e vetë nuk e ha. Se s'më ha, çka me tamël, diçka kështu s'muj. Gjërat e mira, s'dit ke ti. Për pos videoklipeve, Xhemilja është e kërkuar edhe në mbrëmje të ndryshme e dasma. Koncertet i majtë normal dihet në diasporë, Maqedoni, Shqipëni, në Kosovë, e dihet po se po. Kam edhe dasma edhe jashtë të sezonës, nuk do me thonë vetë me prit sezonën e verës, korrikin gushtin. Mirë, alhamdulillah, për Allahit mirë po shkan, mirë është. Përveç këngëve, bie në sy edhe paraqitja e saj. Xhemilja i është nënshtruar edhe operacioneve plastike. E, la, edhe la. Xhemilja, me të thonë që kurgjo s'kom bo, kom bo veç buzët. I kom bo, normal edhe dhamë. Se i kom pas të prisht, i më në pak me bo ma bukur. Sen tjetër nuk kam plastik, absolut sen hiq, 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 hiq. Që shumë ka fol, i lumi Allah, tani momi jam. Se kam dit, se je njeri i dështuar, o i lig. Pa komplekse në të folur, Xhemilja rrëfeu për familjen e saj, këngën O Qyqan e komentet e njerëzve. Pas kësaj, me çka do prodhojë lajm ajo? Me murrin tjetrën mendon, o qyqan. Prive.